8 persona janë ndaluar në Elbasan si pjesë e një grupi të strukturuar të trafikut të drogës, pasi gjatë kontrollit ju gjetën dhe sekuestruan rreth 1 kg kokainë. Report televizion zbardh emrat e 6 prej të ndaluarve gjatë operacionit të zhvilluar këtë të premte nga Drejtoria e Përgjithshme e Policisë së Shtetit në bashkëpunim me krimet e rënda. Në mesin e të arrestuarve është edhe Lavdosh Demaj, për të cilin Report televizion mëson se është kryetari një grup seksioni të Partisë Demokratike. Burime nga policia bëjmë dije se grupi shpërndante kokainë në Tiranë, Elbasan dhe Fier. Të njëjtat burime theksuan për Report televizion se Lavdosh Demaj ka në pronësi një lokal në lagjën Shënkoll, ku dhe është bërë shkëmbimi i kokainës. Po ashtu nga verifikimet e kryera, bëhet e ditur se Demaj ka qenë i dënuar dhe më parë për trafik droge. Në të njëjtën kohë, policia ka shtrirë hetimet edhe në persona të tjerë të dyshuar si pjesë të trafikut të drogës, të cilët merreshin me shpërndarjen dhe shitjen e kokainës.